Një pjesë të madhe të produktit të tij institucional. Kështu që edhe ky dekret i fundit është thjesht njëri nga shumë dekrete të cilat janë rrëzuar. Dhe edhe rrëzimi i këtij nuk do të përbënte asnjë lloj risie me traditën fatkeqësisht jo pozitive që është krijuar në marrëdhëniet midis presidentit dhe Kuvendit të Republikës për shkak të një keq kuptimi thelbësor të presidentit për rolin e tij. Presidenti ende nuk ka arritur të akomodohet me faktin që është presidenti një republike parlamentare i cili në kuptimin e mirëfill të rolit të tij do të ketë zero kompetenca, siç ka në çdo republikë parlamentare. Kompetenca e ekzekutive. Presidenti nuk është pushtet, as legislativ, as ekzekutiv, as media, as gjë, as gjyqësor. Është thjesht një kreu i shtetit, jo thjesht, po është kreu i shtetit, i cili ka detyrën të qëndrojë dhe të përfaqësojë të gjithë, edhe mua, edhe ty, edhe tjetrin e tjetrit, duke mos u bërë pad me asnjërin, duke mos u përfshirë në asnjë çështje të vendit, sepse çdo përfshirje në çështjet e ekzekutivit do thotë që presidenti bëhet pal dhe dalë nga roli i tij kushtetues. Ndërsa protesta e fundit është uluritse. Ajo në fakt ishte protestë opozitës, e drejtuar, e financuar nga presidenti. Besojmë presidenti e ka bërë organizimin kështu siç tha. Ndërkohë që presidenti paguhet nga taksat e shqiptarëve për të qëndruar në mes, mbi palët dhe për të përfaqësuar dhe për të simbolizuar unitetin e shqiptarëve, jo ndarjen e tyre. Nuk mund është krejtësisht jashtë pozicionit. Sipas gjykimit tim, më vjen shumë keq që detyrohem sot të komentoj presidentin e Republikës. Nuk është. Po duket që se konsideroni më të tilla apo. Jo, e konsiderojmë derisa është aty, por nuk kemi vetëm ato të heshtim. Edhe të luajmë rolin e budallajit, po themi, ose duhet të flasim një minimum gjëje, dhe minimumi gjëje është kjo. Thelbi i dekretit të fundit, çështja e betimit, është thjesht një alibi për të krijuar rrëmuj, në një kohë kur e vetmja gjë që s'na duhet tani të paktën presidenti dhe kushdo tjetër, duhet të bëjë një pakt, një armë pushim një muaj. Vetëm një muaj. Jo për hir të qeverisë. Për hir të Shqipërisë. Keni koment për letrën që i kishte dërguar? Po çka koment janë jashtë komentit sa të flasin vetë. Ne jemi përballë një vendimi të rëndësishëm për Shqipërinë. Pas shumë andrallash jemi përpara një vendimarrje. Kemi një momentum pozitiv që u krijua në solidaritet dhe përkrahje të Shqipërisë pas tërmetit. Ishte një moment pozitiv dhe një momentum që duhet shfrytëzuar pozitivisht nga gjithë aktorët për të mirën e vendit. Edhe në luftë, edhe palët në luftuese kanë gjetur madhështinë për të thënë një javë armpushim. Armpushim, jo paqë, armpushim. Edhe kjo do të ishte minimumi që do të kërkohej nga presidenti, nga kushdo tjetër që lereni Europën të qetë, të shohi dhe të marrë një vendim që na duhet. Dhe kjo është ajo që nuk pranohet. Dhe pastaj kur merr në konsiderat faktin se përse bëhet diskutimi për një dekret i cili për një ligj i cili në fakt nuk i ka prekur as edhe një fije kompetencës të presidentit të Republikës.